Imam Bukhariu, ki transmetuesi këtij hadithi, çka e ka shënuar hadithin, i kanë thënë, është pyet bereqetin, ku e ke marrë këtë bereqet? I ka dit përmendsh 600.000 hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A unë para mundesë? 1.000, 6.000, 60.000, 600.000 hadithe. 600.000 hadithe, 1.000.000 dhe 100.000 hadithe, vargë për vargë i ka ditë. Ka thamë për nga me samë, edhe këtë transmitus t'i ka ditë kush janë këto njerëzi. Deri me babalartë, me histori, këtë ja ka ditë. Edhe njëzë ju kanë që ditë, kanë 600, ku ki mërë këto. Edhe një prej, dhe mënë, ka dash me ka dushi, edukatë, se zoti, shlëndi kumë për reqet, ka thamë, ma i gëtep të fil hajati insanën këtë. A përshirë një që këtë punë, se këshirë, këtë mirë është me hadith, dush me folë. Për shemë, njani është hadith ati, ka rrejt për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ka rrejt. Edhe ti tash s'ki zgjidhje, dush me thonë, që kjo janë rrejt. Se bëhet fjalë për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Bukhariu ka thonë, vallaj, kur s'kum rrejt. S'kum thonë, kur s'kum bëhë gibet. Për shemë, shashti ka ardhë, apo ka hadithe sahih, edhe ka hadithe, që shanë sahih, ka rrejt njëzë, ka thonë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E tash kur e ka zonë kimo hadithi, po thonë, kata, këtë hadith ku e morët ti? Filan rënca, rënë hadithë. Thot Imam Bukhari, e une e falenderoj Allah, kur s'kum fol gibet për dikan, as për rënca. E që ka thonë, kër e ka mor një hadith, për që pe shumë shreje ka thonë, këshyrë në edhe njëherë. Ka më djetarë, kër thoi Imam Bukhari, këshyrë në edhe njëherë, hadithin zban. S'ka thonë, as rënca, as të mon, nuk mirët me këtë punë, nuk i takon kjo punë, apëdo. Por që e më ka thonë, me truk, si mirët këti fjale, kaqë, si mirët ka këti fjale, apo. Që kur ti por që e më thonë, njani poshnosh këtë qaqe, apo që e qaqe më bëhë këtë doktor, apo. Si ka një Covidje dhe me rukje, këtë i kini, i dini. Të është ti mi thonë, dikush, Allah, filani janë doktor, thuj, jo, se një për doktorën, filani. Këtë doktorën janë, djetë doktori, apo. Tis, a ke bëhë gibet, njani thotë, unë jam doktor. Se u dhe Allah për doktor. Ta është njani me thonë shtu, po kam qef me mnjofë për doktor. Po kam qef me mnjofë për hoqë. E njani me thonë, Allah, ki frigalaj, mëse ban gibet, po ka qef njëri. E, jo, këtu sa gibet kjo. Në më shme thonë, si është njofë për doktor. Ka thonë për nga meri, sallallahu alaihi sallam, ati se kanë zirë, imam Ebu Dawudi, kush banë doktor, a i nuk ka, garanton. Në thotë, pi, Allah, që ketë qaj se të banë hajrë. E palon njëri. Thot për nga meri, sam, garanton, ta Allah, umirish, logari, sigur, je bo sebep me evrahe. Apo? Mësë ban doktor ish pa u kanë, apo? Ka njerëz, Allah u gjelej, i ka bo special për këto punë. Andaj?